akuzën për arqipllakun si e pritet ju këtë? Po, ne përreshmërisht e kemi deklaruar edhe para gjykatës seancës para prake që akuzat e ngritura nga organi procedural i hetimit kanë qenë të padrejta dhe të pa referuara në faktet penale për cilët të mbrojtjet pranërisht dyshohen. Në këto kushte, këtë fakte identifikoi dhe gjykata e seancës para prake. Duke patur paqartësi organi procedural i hetimit në cilësimin juridik, pra të faktit penal, i qëndrojnë të njëjtës gjë, të njëjtës kërkim, siç edhe në seancën para prake. Këto, gjykata normalisht, në mendimin ton juridik, duhet të mbajë një qëndrim fare thjesht. Sa kohë organi procedural i hetimit ose prokuroria i qëndron të njëjtës akuzë, e cila nuk është referuar në faktin penal, duhet ta pushojë përfundimisht çështjen penale për korrupsion në disfavor të mbrojtëve pranësh. Pra ngjelet vetëm një akuza, është përdorim detyrës, në opinionin tim juridik, dhe akuza tjetër bie për shkak të paqartësisë dhe pabazueshmërisë së organit procedural të hetimit mbi faktin penal. Si konsideroni ju këmbulljen e SPAK duke kthyer qëndrimin mbi akuzën për arqipllakun në të njëjtën pikë sikurse kishte dorëzuar gjyqtari para prak? Është një qëndrim jo ligjor, jo në përputhje me kodin e procedurës penale dhe është një qëndrim për më tepër jo kushtetues. Unë kam deklaruar disa herë që organi procedural i hetimit, veçanërisht SPAK-u, struktura e posaçme, vepron jo referuar vendimeve të gjykatës, vepron jo në përputhje me kodin e procedurës penale, duke dëmtuar interesat e qytetarëve në përgjithësi. Megjithatë, mendoni që gjatë këtyre ditëve që gjykata la kohë për SPAK-un, SPAK të reflektoi bazuar edhe vendimin që ka dhënë, kërkesën që ka dhënë gjyqtari para prak? Në opinionin tim, nëse gjykata nuk mban një qëndrim korrekt në raport me kërkesën e padrejtë organit procedural të hetimit, gjykata seancës para prake, si një hallkë e re që doli për shkak të reformës së drejtësisë, del jashtë loje, siç në mënyrë të përshtatshme ka dalë jashtë loje nga struktura e posaçme. Avokat, a është një ignorim i gjykatës nga ana e prokurorisë së posaçme në këtë moment? Është qëndrim jo kushtetues i organit procedural të hetimit në raport me reformën drejtësie, në raport me ndryshimet kushtetuese, në raport me ndryshimet e kodit procedurës penale. Po vetë prokuroria si e argumentoi? Nuk ka asnjë argument përveç se kryenërsisë së organit procedural të hetimit. Faleminderit.